është edhe naivitet politik, është edhe papjekuri politike, por është edhe një farë urie e pushteti. Për shembull, pse? Një eksponent i opozitës, para një jave, dul publikisht dhe thatë që ndoshta është koha për zgjedhje. Do të thotë, në një kohë krize, që potencialisht mund të shpërthej në konflikt, do të thotë, ai konflikti ngrihet edhe të shkrihet, edhe po del po e propozim që duhet me bu zgjedhje, këtë e tregon që atyre realisht nuk ju intereson në esencë për interesin shtetëror, por mundohen e shohin shtetin si një trampolin për interesat e tyre. Tash pse e bojnë këtë nuk e di, a e bojnë për me mbulu të kaluarën që ka mbu ata gabim, apo për me shfrytzua dhe pak, dhe thot për shtetin, për me arrit qëllimet e tyre, ata nuk e di. Por fatkecia është që s'ka lidhje kush është në pushtet. A është zotëri Albin Kurti, a kthehet përsëri nga Haga Hashim Thaçi, a bëhet Ramush Haradina, kryeministër apo president. Ideja është që kur vije çështja te interesi shtetëror dhe kombëtar i Kosovës dhe konfliktet potenciale që ajo i ka në jashtë territorit të saj, në politikën e jashtme, pozita dhe opozita duhet të jenë bashkë. Dhe opozita duhet të hekë dorë nëse mund të nga nefësi i tyre për pushtet, mos ta shfrytëzoj këtë gjendje dhe të bëhet pjesë, ose të le të themi të luftoj për krah opozitës.